Përshëndetje dashur miq të emisionit Avantazh, përshëndetje dashur miq të Alpo Televizion, ja ku jemi përsëri së bashku edhe këtë të shtunë në emisionin e radhës në Avantazh. Sot do të flasim për shkencën e historisë. Çfarë është shkenca e historisë dhe çfarë tregon ajo? Ne për këtë qëllim kemi ftuar në studio një studiuese të historisë shqiptare e cila sot do të na tregoj për këtë shkencë të historisë si dhe kombinimet e saj që na janë bërë për gjatë kohrave. Sot kemi zonjën Fatbardha Demi në emision. Përshëndetje dhe mirëseerdhe, zonja Fatbardha. Unë dua të citoj diçka nga libri juaj, pasi ne këtu në studio kemi edhe librin që ka bërë zonja Fatbardha, Selenizmi, besimi që sundon botën. Dhe është pa dyshim, kjo libër është Bibla e Shqiptarëve, nëse do të përkufizojmë këshu. Dhe kjo do të dalin nga emisioni, do të kuptoni dhe në fund se me qëfar kemi të bëjmë. Do jeni të vëmëndë shumë sot, pasi kemi një temë shumë interesante dhe shumë prej jush do kuptojnë diçka që nuk e kanë kuptuar derim tashi. Por, që të fillojmë paraprakisht me zonjën Fatbardha, ne do lexojmë një frazë të shkurtur nga libri, të cilin e ka shkruar direkt tek hyrja e saj. Dhe thot, për të praktikuar shkencën, artin, për të sajuar më në fund diçka interesante për njerëzimin, duhet të flasim vetëm atëherë kur ka diçka për të thënë. Dhe kjo është një thënie e Walter... Libri në fakt, jo më kote ka titullin Selenizmi, që është emri i besimit pelas. Qëllimi im ishte sepse dëgjoja shpesh të kanalistët, studiusit sidomos, që thonit që shqiptarët nuk kanë dokumentat shkruara për historinë e tyre të lashtë. Në fakt, në qofse kanë do një popull i Euroazis që ka me bollëk dokumenta të gjitha natyrave, të traditës, të gjuhës, të historisti, të simboleve, edhe dokumentat shkruara, dokumentat arkeologike, sidomos, me që flasim për lashtësinë, të cilët dëshmojnë historinë e parë të shoqërisë njerëzore, pasardhës të cilëve është kombi i arbër. Po, në fakt, zonja Fatbardha, shkenca e historisë është më e vështira. Këtë ka thënë Mark Bloch, që ju e keni cituar edhe në libër. Si mund të përkufizoni këtë thënie të tij? Ndoshta do duket e çuditshme që thuhet se historia që ka më e vështirë se fizika, kimia, apo shkencat e tjera që ne njohim sot moderne. Por, unë do t'ju lutesha të lexonit një thënie të Jean-Jacques Ampère, është i shekullit 19, ka qenë antar i Akademisë Franceze për të kuptuar pikërisht atë pyetje që më thatë. Po, ja, dhe ai thotë, historinë, arkeologjinë, mitet, figurat e shquara e tjerë, ne i quajmë si pjesë përbërse të pushtimit, apo të përfituara prej aneksimit, dhe nuk do të ngurojmë që t'i shtijem në zotërimin ton edhe ato. Kjo është thënia e Jean-Jacques Ampère-it, i cili ka jetuar 1800-1864, dhe ka qenë antar i shkencave franceze, Akademisë së Shkencave Franceze. Ne flasim për shekullin 19, që është shekulli i formimit shteteve. Po, u formuan shtetet, një nga kërkesat kryesore është që çdo shtet të kishte lashtësinë e vet. Mirë, po u ndodhëm përpara një pengese të jashtëzakonshme, sepse nuk kishin zhvilluar shkencat një dhe nuk kishin fakte historike dhe dokumenta. Për të mos bërë më historinë e kësaj periudhe, ky problem qëndron dhe sot. Edhe në ditët e sotme që flasim, shtetet moderne mundohen të pasurojnë historinë e tyre në kurisë të historive të popujve të tjerë. Fakti është që të gjithë shtetet e krijuara, në basi u shkatrua perandoria osmane, u ndërtuan shtetet mbi trevat e pjesa më e madhe, sidomos e Ballkanit, ishin trevat të banuara nga shqiptarët. Dhe këta banor, ishin banor të brez pas brezi, autokton që kishin historinë e tyre, kishin arkeologjinë e tyre, kishin muzikën e folklorinë e tyre. Dhe pa pritur e detyruan të bëhen shtetas të një shtetë tjetër. Tashi, e gjithë kjo pasuri, si që thotë ky akademiku, sot reklamojt si
pasuri e lashtësisë së këtyre shteteve të reja. Ky fakt situatë dëmton shkencën e historisë. Jo që ne duhet të mburemi, po kjo shtrëmbron të vërtetën historike. Në qoftë se në flasim për kulturën vinka, për shembull. Që ndodhet atje ku është sot Serbia, Malezi, pjesa veriore e Shqipërisë, një pjesë e Maqedonisë veriore. Po. Ato objekte nuk janë të shteteve të reja. Duhet të thënë që këto objekte i përkasin kësaj popullsie që ka qenë këtu para se të krijoheshin shtetet. Do të thonë flitet për një periudhë qindra mijë vjeçare. Dhe është anormale të thuash për shembull që fiset kështu fiset slave kanë qenë para 100.000 vjetësh. Po është e pamundur. Kurse ky libër është pikërisht për të dëshmuar pa mendimadhësi, po me fakte reale, lashtësinë dhe popullsinë e vërtet që i përket kjo pasuri kulturore dhe që është në vazhdimsi. E çuditshme, një mrekulli, unë mund ta quaj një mrekulli që ne sot kemi fakte për të dëshmuar periudhën më të lashtë të njeriut. Po? Dhe konkretisht, po të shohim, njeriu filloi të japë kuptim tingujve që lëshon, se edhe kafsha e lëshon tingujt. Po. Në atë periudhën e hënës, ai është, do më thëmë, para 2 milion vjetës, është që ka organizmin të përsosur për të lëshuar tingujt. Është i gatshëm për të folur. Po. Në periudhë 700 vjetësh mund të themi, para 700 vjetësh ai filloi të jap kuptim tingujve. Po. Domethënë me një tingull të caktuar ai tregonte një send. Kurse në tre figurat e mposhme kemi është periudha e mëvonshme që quhet matriarkati. Po. Pra, kur ndërsa në periudhën e hënës, sipas studiusve, ka lindur dhe ideja si Mircea Eliade, që është një nga studiusit e mëdhenj që ka studiuar mbi të gjitha besimet botërore, thotë njeriu ka lindur besimtar. Pikërisht i përket asaj periudhe. Dhe ai vështron hënën sepse vuri re që hëna e ndryshon të formën njësoj si femra. Do me thanë, si që femra kur lind i fryet barku dhe pastaj i veten vën, pra ka tre faza, ka një bark normal, një bark të fryrë dhe pas e prap normal, edhe hëna po ashtu. Atere, aji e krasoj hënën si një qënje njerëzore. Dhe tha, aji është, po është më e fuqishme, sepse është aty lartë dhe nuk e prekdot. Të gjithë botën toksore, aji e prekte dhe i shikonte nga afër. E studionte hëna, ishte lartë, pra ndaj e quajti si një qënje e jashtë zakonshme. Duhet kemi parasysh një gjë që njeriu, çdo gjë që ishte e jashtë zakonshme i hynizonte. Edhe tokën e hynizoj. Pse e hynizoj? Se pa që sikur se njeriu lind, rritet dhe vdes, edhe toka mbillej fara, do të thënë ishte fara e vogël, bëhej shpejt dhe pastaj thash ose ndonjë buksi. Po. Pra çdo gjë ai në qoftë se sot ne përdorim termin riciklim. Çdo lloj metode edhe mjeti, duke filluar mikroskopi, kompjuter e gjitha, njeriu primitiv deri vonë, do me thanë kur shoqëria njerëzore deri vonë, mjetin kryesor ka patur krahasimin. Pra, ai krahasonte bimët, krahasonte veten me natyrën, krahasonte kafshët me bimët, kjo ishte mjeti. Dhe në përmjet krahasimit, ai zhvilloi meditimin dhe arsyetimin. Këtu në tre të poshme tregohet shumë mirë të këto fazat. Pa. E para është faza më primitive. Pa. Do me thënë është unizuar gruaja dhe është krasuar me hënën. Në fazën e dytë, jemi tashin në periudhën e lashtësis, kur si që shihni, është edhe ndërtimi, është kau, edhe femra vë duar në gjoks. Kjo është periudha e Demetrës. E Demetrës, po? E Demetrës, që është fjale gjusë Shqipe, që tregonë pikërisht lidhjen. Do me thënë, një objekt arkeologik ka lidhje me gjuhën Shqipe. Sepse ne e shpjegojmë. Dhe i thonë dhe. Po. Pra, dhe, hynizoj dhe unë dhe femrën. Po.
Se DDU bënte po tre fazat. Kau u hynizua si forca. Pse? Forca ishte elementi jashtëzakonshëm dhe i frikshëm për njeriu. Ai nuk e shprehte me këtë fjalë, me këtë folje si themin e forca. Fjalë. Po. Emër se thash folje. Por e shprehte me frikën e tij. Pra, njeriu akoma jetonte si kafsha. Instinkti frikës ishte instinkti që i diktonte në marrëdhënie me të tjerë, po dhe e mbronte. Është një instinkt edhe te kafshët. Po të mos ekzistoj frika, nuk kam bijetes. Ashtu është. Frika e bën të tërhiqet, të matet dhe të llogaris veprimet e tija. Këte kanë dhe kafshët bile në mënyrë shumë të organizuar kur bën gjuetin e tyre. Ashtu. Këte tre tregon periudhë shumë më të vonë kur lindë ideja e perëndive. Vinë i re tre element. Po? E para është krahët e Shqiponjës. Po? E dyta është një dorë kanë djoks, pse e kanë djoks? Po? Sepse fëmija kur lindë, po spi u qumësht nuk rritet. Vdes. Ashtu është. Kështu që tek femra ka tre element vëre ai, që janë ai quhen të hyjnore. E para është organi që lindë të fëmin. Riprodhues, po. Riprodhues. Dhe ky ka formën V. Po. Këtë formë. Në objektet arkeologjike. Po. Gjiri, i cili, po të shohësh në ato piramidat, muret e piramidave. Po. Bëhet gjiri kështu me pika. Po. Edhe i vjet edhe një pikë në mes që është rifi. Po. I cili është burimi i jetës. Këtu lind fëmia. Ky është burimi i jetës, se ndryshe nuk rritet fëmia, po spi u gjin. Tek dora tjetër, do të thënë elementi i tretë hyjnor, po është koka. Është truri. Truri, mendimi. Më për në fazën e parë, njeriu arriti të kuptojë që kur del gjaku, njeriu vdes dhe gjaku në lëshon zemra. Dhe hynizoi zemrën. Dhe këto gjurmë të lashtësisë ne e shohim tek besimet e mëvonshme. Për shembull në Krishterin, po të vini re, Krishti ka një zemër edhe ka një goditje. Në me thënë, zëmëra është kryesoria. Një. Kur vdisnin njerëzit, i luenin me bojt kuqje, se me ndonin se e bojt kuqje është si gjaku edhe do njallaj. Po flasim për para historin. Tëshi, qarë i lidhë këto me historin e shqiptarve? E lidhë pikrish krahët e Shqiponjës. Këto vepra kajtë lashta që mund të jenë disa mira vjeçare, kanë lidhje, mendon juve, me fatin dhe me historinë e kombit tonë, apo jo? Kombi shqiptar ka të gjitha elementet për të shpjeguar të gjithë lindjen dhe zhvillimin historik të qytetërimit njerëzor. Siç thash, duke filluar që nga emri dhe duke objektet arkeologjike që tek shqiptarët janë dhe në veshje, edhe në vizatimet e djepit, për shembull, shqiptarët po të shohin furkat edhe pa. Djepet, janë të mbushur me figurën e hënës në të tre fazat e tij, janë të mbushur me figurën e Zotit, që është rrethi me një tops në vend, pa. Janë të mbushur me këtë figurë, të vës, po në formën e trekëndshit. Në formën e trekëndshit, po. Do të ashoj më vonë aty dhe tre këndshin, të kombinuar. Tre këndshi dhe numri tre janë simbolit të hënës. Dhe ku e gjenë këta? Te besimet e sotme. Baza e besimit kristian është trinitri. Po. Pra është tre. Trinitria, po. Numri tre. Besimi në atë, në atë, në biri dhe shpirti shenjtë, po. Pra, numri tre. Është shumë i përhapur në artin etnografik të shqiptarve. Po. Në veshjet edhe në shumë objekte të tjera. Do shta duhet të kalem të inserti i radhës, të inserti nëmër 2? Po. Regjia, inserti nëmër 2 të lutem. Që shumë emra popuq të vjetër janë të njëjtë me emrat e perëndive të tyre. Kjo është një thënie e Han. Po. Dhe kjo është... Shqiptar? Po. Apo shqiptar?
Kjo thënie është i drejt, mund të themi më saktësisht i drejtohet emrit Kombiton. I ka thënë George von Hahn apo jo? Po. Ai ka thënë këtë fjalë si specialist i... Dhe është një nga studiuesit e shumë të albanologjisë. Albanologjisë. Tashi, kjo thënie që... Po, nëse mund të na tregoj regjia edhe njëherë pamjen, po kemi këtu një skulptur që është vendosur në Serbi, të njeriun me plis edhe me shqiponjë në dorë dhe me shpatë, që lidhet me foton e parë që sa po pam të arkeologjisë që ishte e gruaja me flatra shqiponje. Po? Tashi, për emrin shqiptar, po? Për emrin shqiptar, ka patur shumë problematika. Në rast parë e thonin që është i përket periudhës së mesjetës. Në rast të dytë, është deformuar në shkrim dhe në shqiptim. Po? Dhe në rast të tretë, nuk është shpjeguar qartësisht në mënyrë shkencore. Mm-hmm. Pse e them këta? Si që thot me të dregarni, shumë popu i thot, im, kanë marë emrin e perëndive të tyre kombëtare. Tashi, ne njihet fakti që ne jemi një popull i lashtë. Përderisa jemi popull i lashtë, emri shqiptar nuk është thjesht nga një zog mali, po është nga një perëndesh. Fakti, kush është kjo perëndesh? Sepse në shkrim, në materialet të lashtëve nuk ekziston emri shqiptar. Duket sikur nuk ekziston. Në fakt, një gjuhëtar serioz mund ta kuptoj, po të njohë mirë dialektet. Mm-hmm. Unë e kam zbërthyer të emër duke u nisur nga një këngë e lashtë, por e kënduar nga popullësia Çame, që është mbasi iku nga Çamria është vendosur në Vlorë. Në atë këngë unë zbulova rënjën e emrit shqiptar. Sepse emri shqiptar rënjën e ka ipe. Rënjën bazë. Po. Dhe kjo nuk është thjesht një hamëndësim, por banorët e Çamërisë edhe të Epirit shqiponjë si thonin ipe. Ipe. Edhe shqiptar është emri i shqiponjës, që i themi ne sot. Dhe rënja ipe është brenda këtij emri. Mm. Pra, emri shqiptar vjen nga emri i shqiponjës, por jo shqiponjës si zog, po si simbol i Zotit. Kjo është gjëja e re. Ndërkohë që një pjesë e historianëve kërkojnë të thonë që fjala shqiptar është fjala e re dhe nuk është përdorur përpara. Po. Dhe fatkeqësisht është deformuar jo vetëm shkrimi, se rilindasit e shkruanin shqiptar, po, ipe me brenda. Kurse sot shkruhet shqiptar. Pa, pa e. Pa e. Atëherë më thoni ju lutem gjithësisht, kush është rënja e kësaj fjale? Se dhe del rënja është SHQP. Po. SHQI. Që nuk thot asnjë gjë. Pra, emri historik është ky dhe kjo duhet t'i kthehet realitetit, pra, sepse ne duhet ta shqiptojmë shqiptar. Shqiptar Cirilindas, shqiptar mos ri po zgjohu shqiptar, e kemi mësuar neve në gjimnaz. Po. Prandaj, neve vlerat tona nuk duhet t'i hedhim poshtë, se janë vlera 100.000 vjeçare, jo 100.000 edhe më shumë. Por t'i mësojmë brezave dhe t'ua tregojmë dhe të huajve. Pse e them këta? Jo më kotë tregova objektet arkeologike me krasht Shqiponje. Shikoni në këtë material. Figura e parë është një statuje ngritur në Beograd, po? Duket 1920 e ca, nuk e mbaj mend, ku jepet me plis. Me plis, me shqiponjë dhe me shpat. Me shpat, po. Kjo është një statuj simbolike, ndërtuar në kohë moderne, po? Por është gjë pozitive që kanë përdorur elementët e lashtësisë. Mm-hmm. Shqiponjën e kanë dorë. Po. Shqiponja është mbrojtësja. Pse është mbrojtësja? Sepse si pas filozofëve të lashtë, që na i kanë lënë. Po? Dhe ne nuk i lexojmë, kjo është e keqja. Ne duhet të lexojmë shkruesit e lashtë, jo vetëm pse duke i quajtur ata të huaj, edhe nuk i marrim parasysh në historinë tonë. Mm-hmm. Shkruesit e lashtë, më shumë se për këdo tjetër, na kanë dhënë pasurin historike për shqiptarët e sotëm.
Sepse duke qenë neve kemi emrin e simbolit, kjo është dëshmia më e qartë se kush janë pasardhësit. Se po të isha ashtu shqiptar, ose i period, do quheshin edhe italianët, edhe francezët, edhe anglezët, edhe turqit, edhe gjithë të tjera. Fakti që këtë emër e mban vetëm ky kom, tregon që ne e kemi situatë si një amanet i kaluar brez pas brezi që e kemi quajtur veten. Ne kemi patur dhe emrat të tjerë, që do e përmend më vonë, por ky ka qenë kryesori. Nuk ka qenë në këtë formë, shqiptar, ka qenë i period, dhe mund t'ju... E period, që i thonë të sot. Po, është një shtrëmbrim. Sepse si që kanë hequr një e aty që e ka bërë nga shqiptar, e kanë bërë shqiptar, tani nga i pirot e kanë bërë e pirot. E pirot. Fakti se gjuha shqipe ka një, dhe një gjë, që shpesh edhe i ndronë të zanoret, por fakti që shqiptar të Çamëris e quanin Iperia, Iperi, në më thënë janë të shekullit 20, të regon që këtë ndryshim e pirë nuk e kanë bërë shqiptarët. E kanë bërë shkruesit, sepse historinë e shkruanin shkruesit të cilët edhe njihnin gjuhën, edhe nuk e njihnin gjuhën. Këtu kemi një objekt arkeologjik që tregon në ato shtizat që mbanin falangat romake. Pra jemi në periudhën, mund të themi, 400-300 vjet para erës së re. Shikoni me vëmendje objektet. Të gjithë këto objektet arkeologjike, si që ju thash, duke qenë njëri u besimtarë, ku do shprehte besimin e ti. Sepse shpeshere, arkeologët, sidomos në Shqipëri, por edhe jashtetit, nuk i njohin dhe thonë janë zbukurime. Thonë është hëna, është dora, është qiponja, po përse studiusit e historie, mjeshtrat mund të themi, thonë këshu, objekti arkeologjik, thot, nuk flet dot. Pra duhet të njohësh besimin. Nuk mund të thuash që ky është një objekt i këtij viti edhe kaq. Sepse ai ka historinë brenda. Ka një histori të cilën duhet ta zbërthesh. Ne duhet të mësojmë historinë. Që të mësojmë historinë, duhet të mësojmë besimin. Po s'njohë besimin, ti se ke kuptuar njëri historinë e lashtë. Dhe cili është besimi që ka qenë atëherë? Tek fleta e parë, po, duket ai... Kemi hënën, po, që shikon hënën. Po. Ai ka qenë zot i parë. Njëri i parë, po. Është historia e sotme. Pra është pikërisht hëna që është... Zot i parë. Ajo që është besuar fillimisht nga njeriu. Njeriu primitiv ka hynizuar shumë gjëra. Hynizuar, do në shëntëruar, si bëjmë dhe sot. Po. Kemi shëntëruar... Gjatë gjithë kohës edhe fatmirësisht edhe në Terezën. Do të kalojmë edhe tek inserti tjetër i radhës, por që këtë shenjën e hënës e kishte edhe Aleksandri i Madh si simbol të vetin. Do të shkojmë. Tashi, jemi të Shqiponja. Jemi të pikërisht të kënjita foto, po? Të emri shqiptar. Po? Sa i rëndësishëm është të dish të njohish simbolin e Shqiponjës. Shikoni se si të lashtët na e kanë lënë historin gati. Po, pra. Ne vetëm nuk jemi të vëmëndshëm. Të kjo foto ja këtu, kemi një njeri... Të foto e tretë lartë, po një njeri me kokë Shqiponje. Jo, është komplet i veshëm me Shqiponje. Po, edhe me pëndët e Shqiponjes, po të e tretë në sipër, duket një njeri që është me kokë Shqiponje dhe me pëndë Shqiponje. Po. Kjo është perëndia më e lashtë e Egjiptit faraonik. Thoti. Horosi. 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 Kjo është mbreti parë. Bile, i jati ti që u futë më vonë, Osirisi, është futur më vonë. Ky ka qënë, dhe më thënë, shumë studiosë tonë që aji është sajuar. Kurse ky ka qënë real, mbreti pa. Dhe që është Shqiponjë në gjunë kopte, dhe qyteti ku jeton dhe ishte qyteti me emrin Shqiponjë. Por nuk është vetëm ky. Qa dëshmonë kjo që ka veshur Shqiponjë? Dëshmonë që ky është i përket etnis Atlantido-Pelazge, sepse ne dim që kur u zhytë Atlantida, kontinenti, po, fiset Atlantido-Pelazge u shpërndan nga të katë ranët. Një pjesë e tyre shkoj në Afrikë. Afrika në atë kohë ishte një shkretir me fise njërës
Të pazhvilluar. Të pazhvilluar. Kurse këta quan qytetrimin. Qytetrimi Atlantin ishte jashtëzakonisht i zhvilluar. Për të cilin, fatkeqësisht, nuk flitet, janë, ose mund të themi, është shkruar shumë, por nuk është futur në tekstet mësimore. Se gjithë rëndësia e historisë është që të japë brezave një urit të vërtet me historinë. Në qovë se ti një epok të tërë nuk e pasqyron në tekstet mësimore, ajo është duket nga memoria, nga mbetet një material thjesht për eruditët. Mirë po, a e luan vlerën, ajo nuk luan asë një vrejnë. Roli historisë është edukativ dhe ka shumë funksionet të tjera që nuk duat të zgjatem. Pra, fakti që kjo e ka vesh vetën si Shqiponjë, tregonë që kjo është Pelask, Atlantido Pelask. Ta shi, ne Shqiptarët duhet të njojmë të figurë? Si me ndonë njëve? Sigurisht i po. Duhet të hynë në historin e brezave që janë dhe që do vinë, që sa të lashtë, ja është një dëshmin direkte, e lashtë si sonë. Ku janë këto dokumente që mungojnë, kur ato janë sheshit? Edhe, është dhe fakti që ne po anatemojmë i sote, por në përkëmbemi nga të gjithë, për faktin sepse na mohojnë historinë. Jeni popull pa histori. Jeni pa popull pa histori, pa të kaluar, pa zinë, ndërkohë që historia fletë vetëm Shqipë, dhe pa Shqipë nuk deshifrohet. Tamam. Ta shi, a mund të themi neve që nuk kemi faj? Sigurisht që kemi faj. Po kush ka faj në ratë pa? Qeverit apo populli? Intelektualet, studiosit. Intelektualet, studiosit. Nuk duhet të ngatroj qeverit. Qeverit janë mekanizma. Është pikërisht shtresa intelektuale që na mungon. Studiosit. E keqja është që studiosit, edhe kur u ajep materialin, se ne kemi Dimitër Pilikën e Spirokondon, që kanë shkruar për këto fakte, për Shqiponjën e për Dodonën e për artin e etnografik të shqiptarve që i ka këto gjurëmë të lashtësis, edhe thonë që s'kemi dokumenta. Po pra, si është e mundur që... I madhi Dimitër Pilika që iku në kjo jetë pa nxjerë ato vlerat e ti të shpjegon dhe diku. A i ka ikë me merak që këto materiale nuk kanë vajtur në librat studimore për... Ka një thënje shumë të bukur, e kam lecuar të kënjë, e kam dëgjuar në një dokumentar të televizionit Sky të grekve, që thonë, shtetin ton e kryoj shkolla. Duhet të jenë shumë të vëmëndshëm nga kjo mençuri, ose shprejhje, të studiusve të huaj. Ndërkoj që ne që nga ka kryuar përëndia, ne s'po dim të mbrojmë as vetën, sepse mungesa intelektualve tanë, ose shqitja e tyre për interesat dhe ngushta, pengisa, s'jel të rezultat. Marco Travaglio ka qenë një gazetar i famshëm i italian, thoshte një gjë, është shumë e vështirë, thoshte, të japësh, është shumë e letë, të thuash një gjë që nuk është folur fare, një gjë të re, se sa një gjë që është e shtrëmët. Po, pra. Kur ti shkruan në tekstet... Diçka që është deformuar është shumë vështirë të shkullet. Kur shkruan në tekstet mësimore, ose del në televizion dhe thua që ne s'kemi dokumenta, kur dokumentat janë sheshi... Ekzistojnë gjitha. Kjo e fikson të këshikusi që ne jemi pa histori. Dhe kur ju thua që shiko se kemi këto histori, thot jo nuk shë vërtet. Sepse e kam suar në shkollë. Tani, si që shhorosi, po të shojim... Tek inserti prapë, tek e njita fotografi regjia, po, tek pjesa e poshme, po. Janë përëndit në tre kontinente. Po, në Amerikën... Të veshur një soj si shhorosi. Ky është shumerat. Apo në... I pari është shumerve, është Azia e afërt. Fiset më të lashta të Turqisë. Shqiponja, po se nuk e shkoja mirë. Irani, këto që janë ta. Këtu jemi në Indi e në Azinë e largët. Këtu jemi në Amerikë, si që shikoni, janë Shqiponja. Po. Pra,
Është një, të gjithë këta janë mbretër në fakt, po vishen si Shqiponia. Pse? Se Shqiponia është, si të themi, prift i parë i krijuar nga botëkuptimi i lashtë. Sepse duke fluturuar lartë, ajo e shikonte Zotin më afër, kurse njeriu ishte në tokë. Pra, kur kërkonte për shembull të dërgonte shiun ose ta mbronte nga kafshët ose kështu, ai i lutë Shqiponjës. Siç vendet sot te prifti në kishë e te hoxha në xhami. Atë rol mbreti në lashtësi duhet të kemi parasysh që mbreti ishte edhe krye prifti siç e ka Anglia sot për shembull. Po. Tashi, fakti që këta 3-4 këtu që kemi janë veshur si Shqiponja, tregon që në bot ka patur një besim. Dhe ky ka qenë besimi hënor. Tashi, fakti që ka qenë besim i njëti besim, tregon dhe lëvizjen e pelazgëve. Po. Ata një do pelazgëve. Kjo lëvizje ka qenë gjatë gjithë kove. Prandaj, nuk është qudi kur themi që gjua Shqipe është përhapur në 5 kontinentet. Pse? Se ai që vente dhe përhapte besimin, fliste. Pra kemi të njëjtën tradit edhe në kontinentet e tjera? Shënja, gjurmë, duhet të themi. Gjurmë, sepse periullat historike pasaj i pasurojnë, i ndryshojnë në vartësi të interesave të popujve që kanë jetuar. Po. Për shëmull, po t'ju them një shëmull fare të freskët, të një studimin që kam bërë, në Indi, krijuesit i thonë bindu. Po. Në gjuhën shqipe, fjala bindu është folje. Fakti që është folje, tregon një periudhë të mëvonshme, sepse në fillim ka patur vetëm emra. Pra, besimi në Indi ka vajtë më vonë. Kjo tregon edhe pra me gjuhën shqipe ne arrim të përcaktojmë dhe fazat e zhvillimit të qytetërimit. Se neve faktikisht themi që qytetërimi na ka ardhur nga Azia. Si mund të ketë ardhur nga Azia qytetërimi kur ata krijuesit i thonin me një fjalë shqipe? Pra drejtimi nuk ka qenë nga Azia. Po ka qenë këte nga Evropa, nga Ballkani? Ka qenë nga Ballkani në Azi. Në Azi. Nga perëndimin e lindje. Po. Pra, kemi kaluar tek inserti tjetër, po, si mund ta shpjegoni? Tashi, në materialet e para e pam që Shqiponia është Zotin tokë. Po. Në këtëm përfaqëson të Zotin. Po. Në këtë material, vini re, është një monedhe periudës romake. Po. Keni Shqiponjën, yllin edhe shigjetat. Po. Kjo tregon që ne dim që Zeusi dënonte. Po kjo foto tregon që në Zanafil ishte Shqiponja që dënonte. Mm-hmm. Pra perëndesha Shqiponja. Kjo është një veshje e malësorës matit. Dhe mbrapa ka një figurë që kemi poshtë një tek, detaj. Po, tek rreshti i dytë, rreshti i mesit, që po detaj. Që duket i pakuptueshëm dhe zakonisht të trajtohet si kryqi egjiptian. Po, në fakt është Shqiponja. Po, është Shqiponja i stilizuar. Hmm. Tani, këtu kam një fotografi të vogël kras kësaj gruas. Po, tek e treta lartë, po. E treta lartë, kjo është nga vizatimet e shpellave. Hmm. Shikoni tani se si njeriu e tregonte besimin e ti. Shikoni rrethin dhe po. Pikën. Ky është simboli i Zotit edhe sot e kësaj dite. Këtu është, nuk kemi njëri të thjeshtë, po ka ngritur duart lartë, sepse tregon që është udhëheqësi i fisit, ose i një grupi të vogël, i cili i lutet. Mm-hmm. Edhe këtu prapë kemi pikën. Shikoni pikat gjithandaj? Po, po, po. Pika është gjithmonë simboli i Zotit. Po. Tash i ulemi te kjo poza po. E veshjes. Po. Vini re, si që ka ngritur ky njeri u lartë, i shpellave duart, edhe kjo figurë i ka duart lartë. Po. Këtu presupozohet që janë këmbët dhe këtu bishti. Bishti pa. Sepse edhe njeriu i primitiv vishej, mbuloi me lëkurën e kafshëve dhe i dilte bishtin mbrapa. Bishti kafshës, po. Po. Dhe këtë fakt e gjen te poçeria ku Akili ose tjerë janë me lëkurë kafshë dhe kanë dhe bishtin poshtë. Mhm.
Dhe kemi dhe... Tashi problemi ishte, qa ishte kjo trekënçi që këtu duket si fytyrë. Sigurisht që unë nuk do ta kuptoja kur këtë. Edhe trekënçin, po, që kemi... Dhe në përgjithësi figurën nuk do ta kuptoja. Në mes të duarve, po. Që... Po të mos kisha këto figurinat që janë të objekte arkeologike të hititve. Po. Si që shihni, vini re me kujdes. Kjo është një figurë femre që dalohet se si gjithmonë nënvizojmë vën. Atë vë organin krijus i të shenjtëruar. Ka vënë duart në bark, sepse fëmija bëhet në bark. Po edhe gjirin. Dhe ka, shikonin fytyrën si të zogut. Po. Ashtu. Kjo fytyrë të zogut është sepse do të tregoj që është ajo periudha ku njeriu nuk ja lë më shqiponjes rolin e priftit, por e merr vet. Vutëre që Horosi u vesh. Po. Po kjo është më e lashtë se Horosi. Se kjo janë hititët. Në më thënë janë 2000-3000 vjetë më përpara. Po. Prandaj, ai merr fytyrën të zogut dhe gjë më e bukur shikoni që sipër kokës një copdheu. Po. Vini re çfarë forme ka. Kjo është forma e qeleshës. Forma e qeleshës. Ja dhe këtu, po këtu i ka rënë ajo boja. Qeleshës. Këtë do të flasim më vonë. Fytyra e kësaj, që është e zogut, është identike me fytyrën në gjokën e në veshjen e tek figura e parë e matit. Tek figura e mesit, po. Tek figura e mesit. Po. Po ka luajtur me ngjyrat. Ngjyrën e sqepit e ka bërë tjetër ngjyrë. Këto janë sytë, tamam si të ashtu, edhe vini regojen që është tamam si e zogut. Por, në këtë figurë, kemi dhe plot simbolet të tjera që më voni ka krijuar filozofët Pelask. Kemi lulen, që thonë djeli, po në fakt kjo është zoti. Po. Kemi zigzakun, kemi shkoni formën vë. Që thamë... Po, forma vë që vizatuan dhe që pari, po. Po. Është e mbushur, do më thëmë, me simbolet e Pelasgve. Po. Këtu poshtë, po? Këtu poshtë, është një figurin që është gjendur me shumicë në zonën e Dardanis. Në Kosovë. Fytyra është po prapë e zogut. Po. Dhe kjo, nga që nuk shpjegohet, nga njerë u shkon mëndja... Mos janë alien. Mos janë alien. Dhe është shpjeguar shpesher po. Si alien. Sepse këtë lloj figurine e kanë dhe aztekët. Po në fakt nuk është alien, por kjo është thjesht e besimit të kësaj periudhe të shqiponjës. Domethënë të epokës para 3000 vjetësh, para erës së re. Kjo është, domethënë do e gjykosh nga skulptura. Domethënë mund të themi kur kanë qenë këto fise, po është një e trashëguar. Tashi shikoj çfarë vlere ka që neve në shekullin e 21. Po. Kemi dokument të një perëndeshe në Europë, një studiuse nga Lituania, po. Maria Gimbutas, ka studiuar gjithë objektet arkeologike që ka Europa dhe pjesërisht dhe Tazisa afërme. Dhe ajo e ka hasur këtë perëndesh në objektet që ka gjetur në Europë dhe i ka vënë një emër e ka quajtur perëndesha Zog. Jo, më falë, e ka quajtur... Kjo, tha, është perëndesh ujore, tha. Sepse u është fiksuar të lidhin me ujin. Po. Mirë po, të lashtët, këtë detyr të lidhjes me Zotin, nuk e kishin lënë ndonjë peshku. I kishin lënë shqiponjës, pra një zogu. Një zogu. Një zogu. Ajo asë tha zogu dhe asë tha edhe shqiponjë. Ta që unë po e them që kjo është perëndesh e shqiponjë. Pse? Se si që pa nga objektet, ishin shqiponjët. Që ishin marrë si model. E para, e dyta, njeriu si i vëzhgus që ishte, pa që shqiponja flutronte më lartë se gjithë zojt. Ishte më e fuqishme dhe më e fort. Prandaj, kjo ka qenë perëndeshe shqiponjë, si që e quante vetën Horosi shqiponjë. Pra, studiusi duhet jeti vëmëndshëm qa flasin objektet. Në qo se Horosi e quan vetën shqiponjë, a i nuk e shpiku. Pra, e ka marrë nga njeriu i shpellave. Dhe nga kjo në Gjublet, ne kemi këtë perëndesh që se ka. Asë një veshje në botë. Pikërisht.
Gjubleta jon tregon një histori shumë të madhe. Ruam, jo, ruam një, një arkiv historik, nuk është vetëm ky fakt. Po ne nuk kemi kohë të flasim për gjithë elementet të tjera, Ego. Për cilët, të themi të drejtën, ka shumë, sidomos këto studiuste etnografisë, kanë bërë një punë të shkëlqyer, që i kanë mbledhur, edhe paka shumë i kanë trajtuar këto fakte. Tashi duhet të kthejmë tek qyteti juaj Gjirokastrës. I Gjirokastrës, sepse deri tani kemi folur për besimin në përgjithësi të shqiptarëve, të botës lashtë, mos themi kështu, të botës lashtë që ishin Atlantido Pelazgët. Shqiptarët janë pasardhësit identik, si të themi ADN-ja e Atlantido Pelazgëve ndodhet te shqiptarët. Duhet të jemi të saktë se nganjëherë ka një shprehje të tillë që përdoret që shqiptarët kanë populluar gjithë botën. Jo. Shqiptarët janë ADN-ja e asaj popullsie një dhe ruajnë arkivin e kësaj popullsie. Po ajo popullsi kanë qenë banorë të parë të Europës, Atlantido Pelazgët. Periudat e tjera historike kanë bërë të vetën, si themi. Banorët e sotëm nuk mund t'i quajmë me origjin Atlantido Pelazgë. Janë breza, si të thuash, është një histori më vetë. Të asimiluara ose të transformuara? Ose të këmbyera. Të këmbyera, po. E kanë zhdukur ajo popullsi dhe ka ardhur një popullsi tjetër. Po ja, merr faktin tash që gjithë dyndjet nga Azia erdhën në Evropë. Është një shembull. Është një shembull i ngjashëm? Siç thon me të drejtë që historia përsëritet, është e çuditshme. Po pra, që neve vetveten historia. E kemi jetuar një përsëritje të historisë. Dhe ky është një shembull më i mirë. Ky është shembull i mirë, por historia nuk duhet të jenë sakt, se historia kur themi shkencë barazohet me shkencat e tjera. Do me thënë, duhet të jetë e sakt një dhe ka ligjet e veta. Në qofë se ti nuk ndjek ligjet e historisë, ajo nuk është më shkencë. Po. Dhe fatkeqësisht duhet të themi që historia e sotme, e lashtësisë, nuk është shkencë. Unë flasë për historinë e shqiptarëve, nuk duat të bëj komente jo, për popujt e tjerë. Sot përveç se... Lashtësia, shkatrim, s'kemi në njënë, as një drejtim. Lashtësia e shqiptarve nuk është fshehur, është mohuar, është refuzuar dhe thuet, paturpësisht thuet që s'kemi dokumenta. Fakti është që ne kemi. Ta shi letë këthemi të Gjirokastra. Po, kemi insertin tjetër të një valtari me fustanel. Kjo fotografi është marrë nga albumi që ka nëzirë instituti etnografisë, ka bërë në instituti gjatë gjithë periudës, pa marësisht që politika kanë kaluar në Shqipëri, kanë bërë një punë me të vërtet serioze në grumbullimin e materialeve dhe shpresoj të ruhen këto. Ky është kostumi karakteristik që e përdorin shpesh në Gjirokastër, në zonat e... Ky është fotografuar para se të vinte demokracia. Do jetë në një nga festivalet folklorike të kohës. Sot reklamohet se është kostum vle ose grek. Oh, ky kostum, po s'ka mundësi, ne e përdorim akoma dhe sot e kësaj dite, këtu në Gjirokastër. Brezi i argjënt, fustanella e gjatë. Po si e tham atë shprehin? Që në histori, si të themi, pranohet pushtimi dhe huazimi i kulturës. Kjo ka ndodhur. Prandaj historia duhet, historia është domosdoshme për çdo periudhë. Po. Nuk mund të themi, oh, tash jemi në kohë moderne, nuk na duhet lashtësia. Ja që na duhet. Duhet se zbën? Pa një lashtësinë ti nuk mund të mbrosh të pasurinë tënde. Pasurinë kombëtare, që ke trashëguar prej shekujsh. Po. Duhet të vënë në dukje edhe një fakt. Kostumi popullor i gruas. Shikoni sa e pasur është, shikoni çfarë pasurie, jo thjesht në simbole, po dhe pasurisë që është qëndisur, kjo e gruas është qëndisur me fjarë. Kraha si historisë ka dhe vlerën që tregon mirëqenien. Tregon mirëqenien, po mbi të gjitha tregon dhe... Edhe pasurinë. Pasurinë, po edhe detajet e tjera që tregojnë ato që thamë për pak për parët e kostumi tjetër.
Tashi ç'a thuhet për shqiptarët, është një popull i varfër. Është një popull i vogël. Është një popull që s'ka dëshmi. Tashi një popull që e qëndis veshjen e tij me flori, s'mund të jetë i varfër. S'mund të jetë i varfër. Në qoftë se jemi sot të varfër ka arsye. Tradita tregon që shqiptarët kanë qenë deri në shekullin e 19 një popullsi jo vetëm më e madhe në numër, po edhe më pas. Sepse tregojnë në ato kitapet e turkut që thotë shqiptarët numerikisht ishin më të mëdhenj, si sasi. Po e tregon dhe veshja. Veshja e shqiptarit e habiti edhe bajronin që vinte nga sallonet e mbretërisë. Po. Për pasurinë e saj. Kemi prapë një thënie të Mark Blokut. Po, ja po lexoj. Dhe Mark Blok thotë: në histori, më shumë se kudo gjetiu, arsyet, shkaqet se pse e ka ndodhur, kërkohen. Pra, në histori, më shumë se kudo gjetiu, kërkohen arsyet, shkaqet dhe pse ka ndodhur. Kjo është detyra e studiosit. Po. Sepse ti ke një fakt, ti duhet ta kërkosh siç e tham neve. Kemi këtë faktin? Po. Dhe kur thuhet kur jemi indiferent, atëherë ne nuk kryejmë punën e studiosit. Ne duhet të ta shprehim faktin që thamë që pare që është një po, tregon gjendjen ekonomike të shqiptarëve. Gjendjen ekonomike të shqiptarëve, cila ka qenë shumë nivel shumë të lartë, ndërkohë që edhe në Francë e Angli nuk kishte një popull që të vishej me flori, kurse në Shqipëri vishej. Mjafton të hynë në internet dhe të shohin traditën e popullëve të tjerë. Prej të 19 deri tani është bërë gjëma shqiptarëve që janë sakatuar, janë vrarë, janë masakruar, janë vjedhur dhe janë ndryshuar. Me këtë kuptojnë vetë këtë gjë, jo. Tashi të kalojmë Te inserti tjetër, ai kryqi e Gjerdani me kryq. Po. Gjerdani prej Floriri. Tashi ne e pam veshjen në përgjithësi. Të Gjirokastrës, po? Dhe tashi do shohim se qa përfaqëson kjo veshje. Po? Kjo kryqi është simboli i Zotit. Pra, ja, po të shikojmë pikturën. Si është krijuar kryqi? Ne thamë që figura e femrës krijuese është kjo. Po? Këtu fillon fantazia e të lashtëve. Po? Duke bashkuar dy vë, kryet, i vën dhe një tops këtu. Kryet kryqi. Me këtë ai përfaqëson të Zotin. Në më thënë, kjo është shenja e krijuesit. Po? Po Zotin femër. Sepse elementët janë femëror. Si pika, si këto vët. Kemi vën. Janë femëror. Pra, këtë fakt, deri më sot, historia botërore nuk e një. Nuk e një fare? Jo. Historia botërore thotë që pelazgët dhe në përgjithësi para historia nuk mund të flasin për besimin. Si nuk mund të flasin për besimin? Kur njeriu para historik ja bënd të femrës, ja nëndizon të këtë. Po. Dhe hënën e krason të me vetën. Po, pra. Edhe i lutesh, caktoj shqiponjen që ti lutesh. Shqiponja ishte prifti. Ashtu. Atere, ky është simboli i Zotit femër, i cili u mor nga besimet e tjera. Po mirë që Iliade, por e ka thënë edhe studiusi francez Gjorgj Dumezil, që ka bërë historinë e lasht të Romës. Po? Ka thënë, besimet e reja mund të themi që s'kan krijuar asë një gjë të re. Pra, kanë marë bagajin eksistencial që ka pas që krijimtarisë shumë shekullore, se këto simbolet janë krijuar, pasuruar, modernizuar, kështu si themi me kohë, por në bazë janë po ato të njeriu parahistorik. Po. Pra, të kthehemi te kjo te inserti, po, me kryqin, po. Ky është objekti më i lashtë që është gjendur i po figurës po të parë poshtë kryqit, po? Po. Figur femërore dhe ajo me shikoni kryqin që e ka vënë kë. Po. Njeriu primitiv. Po. Shikoni dhe tre vët që i ka vënë. Po, që tregojnë tre vët? Vëja është organi
Po 3 pse 3? 3-3. 3-3. 3. Hëna, ka, janë 3 fazat. Jo, jo pa që dhe mi pjota. Pra, që në atë kohë kemi besimin 3-3. E bazës së besimit, si që është numri 3, kryqi, vëja, dhe kudo aji e theksonte për të treguar, kam përshlupjen që këto loj figurinash vjeshin në altare, vëndet e shenjta, se s'kishin altare, por një pem e shenjta vjeshin këto figurinat. Po, ndërkohë në krah kemi tek... Pra, ky kryqi, që e kanë shqiptarët, ka këtë origjin që ka femra këtu, e Zotit. Po, nuk është një krijim kristian, është krijim i Atlantido-Pelazgëve. Kjo figura në mes, po të shohësh me vëmendje, kemi katrorin, në mes të kryqit, po. Kemi rrethin, dy rraf, kemi edhe një yll. Po. Tash ç'është ylli? Është një trekëndësh. Edhe një trekëndësh po për së mbrapsti. Po. Pra ky është. Pra ylli është po krijimi i njeriu me bisht. Neve e quajmë njerëzit primitiv, po ata kanë qenë më të mençur se le të bëjmë ne një simbol. Po. Aq të fuqishëm. Nuk e bëjmë dot. Po këtë simbol tash e kanë huazuar apo e kanë marr kryqin këtë yllin? Yllin që thon i Davidit e brenjt. E kanë marr të tëra. Çar s'na ka lënë që pa marr. Jo, jo se ne e kanë marr neve. Po. Po janë periudhat historike që kanë marr bagazhin e kanë marr po, kanë huazuar të njëjtin bagazh. Atlantido-Pelazgëve. Dhe ja kanë përshtatur besimit të tyre, por ne duhet ta themi po. Që ky kryq, ose ky yll, ose ky rreth me pikën në mes, po. Nuk është krijimi atyre, gjithmonë duhet përmendur autorët e vërtet. Pikërisht. Dhe fakti që ka veshje shqiptare, po. Edhe e shekullit 21, dëshmon vazhdimësin. Dalin shumë analistë që thonë, ne s'kemi dëshmi që vim nga Pelazgët. S'kemi dëshmi jo nga Pelazgët, ne vim që nga Atlantidët, se Atlantidët ishim babalarët e Pelazgët. Dhe fjale Atlantidësh, po e gjusë Shqipe, që e përdojnë gjithë pota. Atin lash. At, jo, at dhe lënd, tok. At land, po. Po, landi, themi neve. Landin, landin. Po. Land, landin, edhe, edhe anglisht, neve, lënd, landi Bavaris, landi po. Asaj, landi kësaj. Është pikërisht nga Shqipja dhe në anglisht, Shqipja. Landi. Ata, shiko, gjëja më e bukur është... Skotland. Gjëja më e bukur është se politika i fut duart, i zhduk autorsin e pasuris kulturore të popujve që pushtojnë, ose që popujve që kanë qënë të lashtë. Po. Por, ka ca gjurëm që nuk i zhduk dot. Se ndryshe duhet të heqim emrin Angli, duhet të heqim emrin Iberi, po. Se Iberi, gadishulli, nështë a do flasim më vonë, vjen nga Iberi. Nga dishu dhe Iberik në po, Spanjë. Se bë, gërmat janë shqiptoj njësoj i ndroheshin, po? Zëvëndsoheshin. Po kemi dhe shumë fjallë të tjera që po të hiqish të gjitha këto që janë në gjuhën Shqipe, po? Atere po të themi kontinentin do, mbetet, do barfërohet, do mbetet pa ima. Ndo shta kjo është një arsye pse shqiptarët po luftohen të lihen pa histori dhe po i mohohet çdo gjë shqiptarëve. Sepse nuk duhet të dalin se origjinat. Nuk duhet dalin origjinat. Po a mund t'i fshej bota po shumë kohë këto origjina? Bota do i fshej në qoftë se nuk flasim ne. Po, nëse ne flasim, atëherë... Populli jonë, thot, ka një shprehje shumë të bukur. I Zoti e nxjerr gomarin nga balta. Në qofë se neve nuk do të themi, nuk do të tregojmë këtë pasuri që kemi, nuk do të ua shpjegojmë, se ata nuk i shpjegojmë do të lashtësin. Duhet ne të ua shpjegojmë lashtësin me dashamirësi. Do me thamë në që nuk është se po muremi, ne themi të vërtetën. Po pra. E vërteta është një drejt ligjore. Shpesh politikanët tanë për thirë të servilismit, ja japin këtë drejtë të huajve, ndërkohë që këta të huaj duhet na serviloseshin ne për atë që na takon. Nuk është kundërta. Nuk është puna e servilizmit se sa. Po sepse po na mohet historia, ka është mohuar dhe me dhunë në një farë mënyrë.
Jo, në një farë mënyre, është bërë genocid. Është bërë genocid. Është bërë genocid në... Ju thot pak më parë që popullsia shqiptare ishte shumë më e pasur dhe shumë më e madhe sa është sot. Ndërkohë që edhe mohohet. Krijimi i Serbisë dhe i Greqisë kanë bërë genocide në dy anët. Janë krijuar mbi baza mbi troje shqiptare duke masakruar popullsitë tona. E mira është që të shohim dhe fajin ton. Po. Do me thanë, jemi ne në ratë të pa, që duhet të bëjmë këtë punë. Jo të shohim se që bëna i tjetëri. Pra, edhe intelektualet shqiptarë duhet të jenë qik më avantgard përsa i përket... Studiusit, në ratë të partë studiusit duhet... Studimit të historisë tyre. Si, është a i ligji i Hipokratit, që u thonë mjekve kur dalin në... Që bëjmë betimin, po. Bëjmë betimin. Edhe historianët që dalin rusit, që meren me historin, duhet betimin, të bëjmë betimin të thonë të vërtetën. Nuk mundet, do më thënë, duhet të i vrasin të rgjegjan, që se pengojnë. Të mos dish nuk është fajnë. Në fakt është qikë me komplikuar, pasi ata që kanë pas paran, bankat e këto, kanë investuar dhe kanë mësuar si pas stilit të tyre, ata që kanë dashur ato të mësojnë. Pasi dia është pushtet, dia është para. Po. E dini që në kone faraonve, kur faraoni ikte në betej, krasë thesarit mërë të bibliotekën e vete. Po. Dhe romakët kur pushtuan Egjiptin, punë par, krasë thesarit mërën dhe bibliotekën. Kje kërkoj Kleopatra pasaj, kje këthenin brapsh. Sepse të lashtët kuptuan një gjë që ne nuk arrim të kuptojmë dhe të vlerësojmë. Po? Që ne kërkojmë mirëqenjen nga qeveria. Mirëqenja vjen nga dija. Pikërisht. Se një popullsi ditur, ditës zgjedh dhe qeverin. Këtu, një hark, po? Në këtë... Një skulptur të njeriu me... Do ndalojmë përsëri tek ajo... Tek vëja. E famshmja. Po? Por... Qa rolit të matë ka luajtur ky simbol? Po. Sepse ne sot e kemi si gërmë, por faktikisht në atë kohë kanë qenë simbole besimtare. Dhe gërmat aty e kanë originën, themelin. Gërmave se pasaj u shtuan dhe të tjerat. Ky simbol ka kryuar shumë gërma. Kjo, të lashtët e përdorin në pozicionet të ndryshme, e vinin dhe këshu, e vinin dhe kështu, i kombinonin dhe këshu. Po? Këto loj formash ne i gjenë objektet arkeologike. Këto forma në periudën e mbas faraonike, po? Në më thënë, mbas thotit, po? Që është, janë dinastit e para, po i themi në dinastit e më vonshme, u përdorën si gërma. Kjo është origjina e asë. Në formë, në fillim jepesh në këtë formë dhe e gjenë në objektet arkeologike, pas taj gradualisht mori këtë formë dhe sot e kemi... Me një vitë drejtë. Në vitë drejtë. Fakti që kjo gërmë është në kryet alfabetit e ka origjinën pikërisht nga simboli i Shqiponjës. Sepse është Zoti. Gërma A përfaqëson këtë histori që thamë deri tani, prandaj ajo është gjithmonë në kryet alfabetit, është më e rëndësishme. Në gjuhën shqipe, tek ato në alfabetin e thotit, kur jepet kjo gërma A, këtu bëhet një vizatim i Shqiponjës, ja po e bëj kështu. Po? I Shqiponjës. Pra A-ja Shqiponja, po pse... Shqiponjën e bënë me A, kur ne e kemi me Sh, ose me S të marim gërmën e parë, ose Ipe me I. Ky emër është më i lashtë. Dhe arbreshët e Italisë, unë e kam gjetur këtë, tek një studius i famshëm, në gjuhën Shqipe i themi Zef Katapano, por a i në italisht shkruhet Giuseppe Katapano. Dhe aji ka bërë një libër të shkëllqyër që duhet të futet në universitet. Thot i fliste Shqip. Thot i fliste Shqip. Sepse periuda e dinastive të faraonit është periuda që lidh
historinë e lashtë të gadishullit ton me lashtësin. Është pikërisht dinastitë perandorake të faraonit. Shikoni qeleshen. Tek dinastitë e faraonit. Këto janë priftresha, sepse qeleshen e mbante vetëm prifti. Pra, dhe Shqiponia është po trashëgimi e Atlantido Pelazme që e gjenë tek dinastit e faraonit. Po? Qytetrimi egyptian është qytetrimi më i njohur në historinë botërore. Për faktin që ky qytetrim në fakt përfaqëson një pjesë të historisë Atlantido Pelazgve që e kanë e trashgojnë dhe shqiptarët, duhet të hyjë në historinë e shqiptarëve. Pra ne na mungojnë në pjesë periudha të tëra historike. Në gjuhën arbreshe, Shqiponi si thonë, ajnë. Se dhe në jashtë formuar nga vëja, ja si që shihni. Ajnë. Dhe ku e gjenë këta? Kur e lexova në fillim tek Giuseppe Catapano, unë nuk e njihja këtë emër për Shqiponin. As këtë jipen. Këto janë dy emra të Shqiponis që ne nuk i njohim. Dhe këtu është faji i gjuhëtarëve tash. Sepse në dialekt këto ekzistojnë. Edhe është faji dhe historianëve. Sepse Homeri përmend ish ato fiset Ain Jane. Ain Jane janë shtesa e më vonshme. Po. Ja. Ne. Ain është Shqiponia. Këto janë shtesat të shkrusve të më vonshëm. Fiset Ain. Po të kthehemi tek ky materiali. Figura e parë është perëndia Harun, Van dhe Harun. Harun është etruske, është domethënë me origjinë etruske. Vini re krahët e Shqiponjës. Po. Kjo tregon që kjo perëndi këtu është njeriu që zëvendëson Shqiponjën. Po. Dhe etruskët pra e kishin këtë prift. Dhe zakonisht këto ishin mbretër. Mm. Vini re kryqin që kanë në gjoks. Po. Që është po një simbol i Zotit Femër dhe topthin në mes. Po. Pra ne tashi duhet të fillojmë të kuptojmë objektet arkeologjike. Mm. Dhe historikun e tyre. Ka dhe atë fustanellën. Shikoni një gjashmërin, unë i kam radhitur këto për të reguar se si për cilët simboli. Pra simboli nuk ka vdekur që nga njëri u para historik. Po. Nuk është dukur. Figura e tretë është figura e ëngjëllit i përdorur nga krishterimi. Po një grua me krah Shqiponje. Krah Shqiponje. Që përfaqëson një ëngjël. Po. Këtu poshtë kemi altarin po, në Kalabri. Po, një altar të një kishe, apo dhe një... Shikoni kryqin, ne edhim që ka kryq të drejt, me kënd të drejt. Në Kalabri, po? Kemi kryqin e drejt dhe kemi këtë kryq. Kjo quhet i San Francisco të sot. Po. Po në fakt, kjo është më i lashti. Një kryq. Po, në formë X-i. Po. Zakonisht besimet e reja i përdorin të dyja kryqet, si që shikojmë neve poshtë. Këtu lartë e keni kryqin jo rastësish mbi Shqiponjen, po ta vini re, po. Është mbi Shqiponjen. Mm-hmm. Pra kjo është dëshmi. Të gjitha këto janë dëshmi që Shqiponja është prifti parë, është zodi në tokë. Dhe këto janë trashëguar brez pas brezi, ja? Brez pas brezi, simbolet, zotit. Këtu të kë ana saltarit, po. Kemi Shqiponjen me një kokë. Mm-hmm. Është në Itali, kisha e Santa Maria Assunta, po. Fornova, në Itali. Kjo jep një dëshmi që Shqiponja më e lashtë është ajo me një kokë. Po pra. Pra, objektet arkeologjike i ndajnë saktësisht periudhat e zhvillimit të qytetrimit. Po. Letë kalojmë të inserti tjetër. Tu përsëri kemi të shoqëruar, si që shojmë neve... Darius. Ajo stolia e Gjirokastritit,
Po. Как të historik të lashtë, banorët e Gjirokastrës po. Dhe shqiptarët që kanë në veshje këtë lloj gjoksore. Gjoksore. Po. Tregon është një dëshmi tjetër që shqiptarët janë vazhdusit dhe vijusit e ADN-s atë antidopelazmëve. Po. Në foton e dytë, vini re që faraoni ka një kryq. Po. Kjo tregon që faraoni e tregon etninë, e kishin shumë merak të lashtët të tregonin se nga po, e kanë origjinën. Po, Giuseppe Catapano e ka thënë që faraon do thot farajon. Po. E ka shpjeguar domethënë është po shqip. Farefistem. Edhe dihet që në Egjipt popullsia është ndryshuar pasi vendasit aty janë helmuar, kur helmuar Nili, nuk e dini se dini këtë fakt. Nili është helmuar një herë dhe kanë gjithë popullsia thuaj se u zhduk dhe pastaj u ripopullua me njerëz tjerë që të mbledhur. Unë do t'ju them një fakt tjetër. Po. Kur kanë ardhur pelazgët në Afrikë, po. Nuk i kanë qasur të huajt në tempujt e tyre. Mm-hmm. Do më thënë, kanë bashkjetuar të vequar si gjak. Mm-hmm. Do më thënë, nuk të razoheshin. Dhe kjo është një ligj që kanë ndjekur shqiptarët deri në vitin 1950. Mm-hmm. Që nuk martoheshin me të huajt. Nuk të razonin gjakun me të huajt. Po. Kjo është arsye që është ruajtur gjuha. Mm-hmm. Kjo është arsye që janë ruajtur simbolet, traditat, vijimësia. Trashëgimia. Prandaj është gabimi më i madh që të thuhet me që popujt e tjerë janë trazuar. Hajtë trazuemi dhe në. Ajtë të quajmë dhe shqiptarët të trazuan. Jo. Shqiptarët e kanë patur ligjë, shqiptarët. Pararësit e tyre e kanë transmituar si amanet që nuk të razojshin me eshë. Dhe faraon në pashku, vërtet mund të jetë helmuar e popullësit, po kanë gjetur sklever të tjerë. Po pra, kurse, grisht. Ata nuk të razojshin, nuk i qasnin asë në tempull këto ofiset egyptiane, a kush ishin arabe, a mm-hmm. të tjerë. Po, dhe kalojmë të kë fotua të tretë? Tashi, këtu, të kjo... Të inserti edhe njerë? Të inserti. Keni foton e tretë që... Tashi, historia e sotme, po? Ose mund të themi që në kohën e kur kristianizmi filloi u njohë si besim si shtetëror, do të thonë, kjo ka ndodhur nga shekulli i 3 e i 4, se tre shekujt e para kristianizmi është luftuar. Po. Dhe nuk kishte edhe teologjin, nuk ishte ndërtuar teologjin, por kishte marrë simbolet. Dhe kish marrë kryqin. Mm-hmm. Tashi, tek figura e tretë, vinire, po, po e shkon. Kemi kryqin e drejtë. Mm-hmm. Ai është vari i Darius. Po. Dhe pse fakti që ka vënë kryqin, do me thënë, është, është shenjtëruar, ka vajtur tek Zoti. Pra ndaj i kanë dhënë atë formën e kryqit. Po, pra duket vari në formë kryqi, po. Po, ajo hyrja. Po. Pra ndaj duhet të themi që kryqi, nuk e ka originën nga kristianizmi, po e ka originën nga besimi pelask, i cili mohojt fare. Po, pra. Tashi, ku tjetër dëshmojt bimësia e shqiptarve? Te emri Zotit. Po të shojmë në gjuhën Shqipe, ne Zot i themi dhe babajt. Shikoni emrat e babajt. Atë, tatë, Lal, bab, bac, pa, papa. Papa, po. I thonë papa, po slavët e kanë marrë dhe për baban. Po. I themi dhe kreu. Tashi, atë e gjemë për Zotin nazi e afërme. Po. E gjemë edhe në Balkan. Tatë e gjemë për Zotin, që ishte përëndia dhe prifti që përfaqëson të Zotin. Zoti, po. Lal, i themi babë. Por, kur ishte e thrisni, në është një thirje që nuk njëhet sot, Al-Ala, mm-hmm. Al ishte Zoti. Mm-hmm. Albania, që themi neve. Sot e kanë bërë Al-Allah këta. E kanë bërë Al-Allah. Fetarët. Al pa? Është... Pra, edhe kjo është kopjuar po nga... Albania është fillon me Al. Po, po.
Në më thënë, është emri Zotit. Ku doshem, si që të Shqipëria, Ipe, përfaqëson të Zotit, edhe Al, përfaqëson Albania, Al, përfaqëson Zotit. Është fjallë Shqipe, ban, të bërë nga Zotit, se Shqipë, pelazgët e quanin vetën bitë Zotit. Papa, është e periudës më vonshme. Zotit nuk shihej. Dhe në gjunë Shqipe, është shkruar. Pa është mohuse, pa thënë, si themi neve. Pa nuk sho. Pra, ai që... Pa e parë. Pa e parë. E shikon si e shpjegon jo e Shqipe? Asë një gjutë tjetër nuk e shpjegon. Po, bra. Kreu. Kreu i shpis. I themi ati. Trarit të shpis. Trarit të shpis. Edhe ai Zotit është lartë, kreu. Por kreu ka krijuar në gjuhën gjirokastrite. E si thoni, po? Krijet, si që thonë dhe qamët. Po? Po fjalla krijet, ka krijuar emrin Krisht. Krisht. Ka krijuar emrin Kryq. Kryq. Kristos. Kristos. Ka krijuar fjallën krijimtari. Se krijuar. Kriju si është krijuar. Krijuar. Ka krijuar emrin, në një fjallë ka krijuar shumë emra. Po dhe lexojmë, përsa i përket Shqipes, me gjithë meritat që kanë librat e studiozve të huaj dhe shërbimet që i kanë sjell disa prej tyre çështjes shqiptare, duhet pohuar se ato lën shumë për të dëshiruar. Këtë ka thënë Petrozhej. Petrozhej. I madhi Petrozhej. Pse e thot këtë? Jo se më vonë në atë vlerën e studiozve, po nuk njohin dialektet e Shqipes, nuk din gjuhën Shqipe, nuk njohin traditën. Edhe dialektet që u bashkuan në 70-ën, kur u bë një dialekt i vetëm, dhe ato kanë ndikuar negativisht në zhvillimin dialektik kombëtar, apo jo, dhe në humbjen e disa prej këtyre fakteve që po sqarojmë tashmë. Dialekti është, dialektet e një gjuhe janë, si të themi, gjëja më e çmuar asaj gjuhe. Po, pra. Se gjuhët që flasim sot, se që është standardi, po. Janë gjuhët që kanë fut duart poetët, ka fjalë që kanë krijuar pa histori. Po. Ndërkohë, gjuha dialektike është ajo që e dallon një popull. E dallon një popull. Shumë shqiptarët kanë dialekte ndryshe në veri, ndryshe në jug, ndryshe në Maqedoni, ndryshe në një vend tjetër të Ballkanit, por ama nuk mund të thuash të njëjtën gjë për grekët që një fjalor kanë, një dialekt kanë të vetëm, si në fillim të Greqisë dhe në fund të Greqisë. Nuk dua të futem tek përsa i përket gjuhës greke, se është një histori në vete. Dua të them këtë, që vërtet shqiptarët kanë dy dialektet kryesore, si që kanë përcaktuar studiusit, po. Me të drejtë, kanë nën dialektet, kanë dhe të folmen lokale, por kanë një karakteristikë, shqiptarët e kuptojnë, të më thënë, dialektet nuk kanë atë dallim, si që ka për shumëll të mos kuptoj veri u jugën. Po, si që është për shumëll jugu Italis me veri unë Italis, e kanë problem. Napoli nuk e kuptojnë dialektin. Kurse ne kuptojmë, edhe pse flasim dialekte ndryshme, një verior me një jugor kuptojnë shumë mirë. Shumë mirë. Bile, para 100 vjetësh, ka qenë më i afërt. Ne jugorëve na pëlqen kur dëgjojmë një dialekt shkodrambi e fjala ose një dialekt verior, na pëlqen edhe dëgjojmë me kënaqësi ose dialektin e Kosovës shumë na pëlqen. Janë dialekte. Na i do shpirti domethënë. Janë si ato lulet. Po pra. Si marrim një trëndafil që kam me shumë nuanca. Po. Kështu janë dialektet. Ashtu. Ama janë trëndafil. Është një. Pikërisht. Këtë karakteristike ka gjuha Shqipe, do më thënë nuk ka dalime të forta. Tanë letë kalem të inserti tjetër e gjia, ga ana tjetër, sa do hapa për para që të ketë hedhur shkenca e huaj albanologike e nisur përgjithsisht nga metoda që mbështesin në sipërfaqe të fjales, ajo e kishte të vështirë në mos të pamundur të hetonte e jo më të shpjegonte njësër fenomenesh të saj. Këtë e ka thënë Petrozhej. Tashi, ne, shqiptarët, kemi patur në historinë tonë figura jashtëzakonisht madhore, në shumë fusha, jo vetëm të luftës, por edhe të shkencës. Petrozhej na ka bërë një nder të madh me studimin e tij, sepse me përfundimet e tij,
ka vërtetuar që gjuha shqipe është më e lashtë se gjuha sanskrite, që mbahet sot si gjuha më e lashtë. Jo vetëm kaq, po ka treguar dhe metodën. Po. Se neve po të dëgjosh studiusit e sotëm modern, shekullit 21, të gjithë gjuhët e Europës i nxjerrin indo-europiane. Ne thamë që nuk ka dëshmi, dhe këtë nuk është se e kemi thënë ne. E kanë thënë dhe studiusit e huaj që nuk ekziston ndonjë popullsi indo-europiane. E ka bërë dhe Elena Kocaqi një libër që thotë çelësi i gjuhëve indo-europiane është shqipja. Shqipja është çelësi i gjuhëve indo-europiane. Në fakt nuk duhet përdorur fare fjala indo-europian se nuk është fjala saktë shkencore. Jo, dakord, e kam në këtë tekst që duke studiuar shqipen gjen dhe rrjedhën pavarësisht se kanë titulluar e kanë quajtur gabim që në fillim ata që kanë bërë se kanë bërë rastësisht. Kam për shqipjen që ne shpesh herë pasaktësit dhe gjërat të pavërteta i ruajmë vazhdimisht. Mm. Pavarësisht që e dim që si janë të vërteta, ne vazhdojmë të i ruajmë. Po, dhe ky është gabim. Ne duhet të heqim dorën nga titujt të tillë që ke mësuar gabim. Që këto janë të gjitha prodhime të shekullit të 19. Sikurse është historia e shekullit 19, që me gjithë se jemi në shekullin e 21, lashtësia mësohet si që kanë shkruajtur ata të shekullit të 19. 19. Po pra, çuditshme. Do me thanë, ata i kanë vullosur dhe ne nuk e kemi luatur. Dhe ne vazhdojmë për 200 vjet, janë 200 vjet të cilat shqiptarët i kanë futur në një errësirë të paparë. Jo shqiptarët, gjithë botën. Gjithë botën, sepse duke dënuar shqiptarët, duke i marrë drejtë shqiptarëve, rrjedhimisht i ke marrë drejtën gjithë qytetërimit, gjithë botës. Prandaj historia ka vlerë histori e shqiptarëve, për gjithë botën. Pikërisht. Jo vetëm për Europën, jo vetëm për Ballkanin, hmm. po për gjithë botën. A është e drejtë që shkencat e tjera, fizika, kimia, gjitha shkencat, nuk kanë diferencë nga shekujt e mëparshëm, edhe nga vitet bile. Hmm. Për 2 vjet del një teori tjetër që e hedh poshtë këtë. Po pra, e çuditshme. Si është e mundur që historia ne me këmbgulje, me fanatizëm, nga njerë më duket si kur jemi në atë periudhën e mesjetës, që nuk duhet ndryshuar absolutisht asnjë gjë. Si është e mundur që neve të vazhdojmë me një histori të shekullit 19? Nuk ka lëvizur pika. Po të marrësh lashtësin që kanë shkruar ata. Do shta këtu në lojë futet përsëri politika, por që edhe shtresa intelektuale është ajo që duhet të ngrihet zërin, siç e thatë ju. Kjo, në fakt, kjo panoramë e turpron shkencën, në përgjithësi shkencën. Gjithë shkencën botërore. Dhe ne shqiptarët, si duke qenë njerëz aktiv dhe energjik, duhet të themi botës që ndryshoje shekullin 19 në shkencën e historisë. Se shqiptarët e kanë këtë të drejtë. Këtë gjë duhet ta bëjë Akademia jonë e Shkencave, e cila prirë të së vërtetës për gjumë. Akademia e Shkencave ka përgjegjësi shtetërore. Por kjo nuk mohon dhe përgjegjësinë e individit. Si që është për shumë figura e Petrozhit. Ndoshta duhesh një emision i thelluar për këtë figurë. Është një figurë shumë dimensionale, cila Petrozhi tregon dhe gabimin e metodës. Rallë se do t'i vi shqiptarisë një figurë si Petrozhi. Shikoj, figura të tilla mund t'i quajmë gjeni, janë shumë të rallë. Gjeni të mendimit. Të mendimit, ky është i gjusis. Ky ka nxjerrë dhe ligjin. Ku bazohet gjusia indo-europiane? E filluar nga Majeri. Që neve Gustav Mayer. Ja njohim vlerat, po ka edhe ato devijimet e veta. Shumë shtrembërime po, Gustav Mayer. Të kohës, sepse në shekullin e 19, të gjitha shkencat ishin në hapat e tyre të para. Po ne nuk jemi në atë kohë. Ne kemi internetin. Kemi dy shekuj që kanë shkruar njerëzit. Nuk kanë ndenjur në vend. Individët kanë shkruar. Individët. Po. Tash ky ka gjetur metodën. Cila është metoda? Kur krahason gjuhët, duhet marrësh fjalën. Jo nyjen, jo mbaresën. Po. Se këto janë elementet të vonshme. Ose gjuhësia indo-europiane krahason sanskritishtën me gjuhën slave. Një shembull që ka krahasuar Petro për shembull të një fjale?
Петру Жей ка красуар Гюн Шчипе, ка дитур фјалл тë Гюн Шчипе, до та пърмен ме во. Окей. Фјалл ке ишим брънда, фјаллес, се дуе тë дим ние дјетје, Гюа санскрите, ш Гюа е кишес, Гюа е популет, е шкримеве тë кишес, по ш документ. По популет ша Гю флисте, апо? Киште Гюн е вет. Кьо ш си гречишја е ляшт, Гюа е кишес. Si që është latinishtja. Po, greqishtja lasht, ishte thjesht një dialekt i Shqipes... Bazuar. Pasaj priftrin të transformuan, se shkrimet duhet ishin të fsheta. Gjithë atyre... Që të mos kuptoheshin. Të mos kuptoheshin. Duhet një kriptim i këtyre shkrimeve. Po. Ta shi, qarë bën gjyëtarët? Se jemi të studiusit. Gjyëtarët thonë, gjithë gjyët e Europës e kanë origin nga latinishtja. Latinishtja është gjyë e kishës. Kush e krijoj atë gjuhë? Gjuhë teknike është. Kush e krijoj? Mbi çbaza. E krijoj mbi... Fetarët. Mbi të formën e populli dhe atë e përpunoj pasaj. Po, pra. Ndërsa humbi nuk ishte bazë të populli gjuhë... Pra, gjuhët europiane nuk e kanë bazën të latinishtë. Po e kanë të gjuhë pelasgo, shqipe, që thot arifmati. Po. Pra, sepse fiset e para që folën, edhe që... e populuan e Europën, ishën pelasgo Shqipra nda. Pse u gjuajtë, pse i gjimë në malet, lumejnët, fushat, me emra Shqipta? Sepse ishte ajo popullësi. Më vonë e rëdhën të tjerë. Ama, kur thua originën e të foluris, do thua që kjo popullësi kanë dikuar. Aty e kanë originën. Ata pasë kanë fut fjallët e tyre, por baza është ajo. Pra këte e nëzori Petru Zhej. Duke folur për shqiptarët, Kanestrini, Antropologia, Heopli, Milano 1878, Shprehej. Kjo racë ndër të gjitha ekzistueset, për herë diti të qëndroj më pranë Zotit. Giuseppe Catapano, tek thoti flisë Shqip. Pra qa dëshmon që studiusit kanë vënë re atë që neve nuk e themi për vetën tonë. Qarë folëm ne deri tani, të regon besimin. Bile dhe emrin që kemi, është besimtar. Të gjitha emrat që kemi. Alban, Ilir, Pelaz, Shqiptar, Arbër, Shqiptar, janë të gjithë kanë mitë. Kanë mitin brënda. Mitin e krijimit nga Zoti. Një studius në një kuvënd që bëm neve, i kishin thënë të huaj. Po ju Shqiptarët si zbini dakord për një emrë. Po keni 3-4 emrat. Ne vërtet kemi 3-4 emrat, por të treja kanë një mit. Të njëtën? Njëri u i krijuar nga Zoti. Të njëtën do me thënje. Pra dhe kjo dëshmon fakti këtyre shumë emrave, të regon që shqiptarët, kanë vijimësi nga Atlantido Pelazgët dhe nuk janë shuar. Por historia e tyre ka kaluar brez pas brezi, deri në shekullin e 21. Dhe kjo është një gjë, një mrekulli. Mund të kjojnë kjo se ka 7 mrekulli bota, kombi shqiptarë është mrekulli e 8. Nuk është ndërtim, është popull. Shqiptarët është mrekullia e historisë euroaziatike dhe e besimit. Të dashur miq, kjo ishte pjesa e parë e misionit Avantazh me zonjën Fatbardha Demi, por pas pak do t'ju ftojmë të ndiqni edhe pjesën e dytë të saj të këtij emisioni. Thank you.